përfundon sërish pas një rezultat konkret për zgjidhjen e krizës greke dhe takimi i radhës mes Alexis Tsipras dhe kancelares Merkel në praninë e presidentit francez Hollande në Bruxelles. Ai nisi në orën 22 të mërkurës me shpresën për të gjetur një zgjidhje përfundimtare për krizën greke, para 30 qershorit kur është afati i fundit i programit të shpëtimit dhe data kur Greqia duhet të paguajë mbi 1.6 miliardë euro ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar si pjesë e detyrimeve të papaguara. Pas darkës së liderëve europian pas punimeve të ditës së parë të samitit të BE-s, tre liderët u mbledhën për 2 orë gjysmë kokë në kokë për të gjetur një zgjidhje politike, ndërsa skuadrat negociatore prej muajsh po përplasen mbi detajet që do të sigurojnë Greqisë paratë e nevojshme për të mbijetuar në këmbim të reformave shtrënguese. Edhe pse palët duket se do të lëshojnë pe për të gjetur kompromis gjatë paradites, Merkel theksoi se nuk do të ketë marrëveshje pa miratimin e kreditorëve të tjerë të Greqisë, si Banka Qendrore Europiane dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar.